Gjykata e posaçme shpalli verdiktin për 5 të pandehurit për ekzekutimin mafios të biznesmenit Behar Sofia dhe dënoi ato me 127 vite në total. Bujar Leza, Leonard Gjigja, Skënder Vathi dhe Giuliano Visha u shpallën fajtor për akuzën e vrasjes me paramendim, kryer në kuadër të grupit kriminal dhe u dënuan me nga 30 vite burgim secili. Ekzekutori Ernejt Shyti u dënua me 7 vite burgim për shkak se mban statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe duke qënë se rëfeu krimin e rënd, ai përfitoi ulje të dënimit. Autori vrasjes së Behar Sofis, Ernejt Shyti, u arrestua në Maltëzi, 2 javë pas ekzekutimit që tronditi Tiranën. Në dëshminë e dhënë para hetuesve, ai tregoi me detaje rolin e të pandehurve të tjerë duke rrëfyer se do të paguaj me 5 milion lekë. Ndërkaq, pas ti u arrestuan edhe bashkëpunëtorë Giuliano Visha, 28 vjeç, Leonard Gjigja, Bujar Leza dhe Skënder Vathi. Ky fundi dyshohet si organizatori i atentatit që i mori jetën biznesmenit Sofia. Ndërsa personi që dyshohet se dha urdhrin për ekzekutimin e Behar Sofis, Jemin Sheraj, është ende në kërkim dhe po gjykohet në një proces të ndarë. 66 vjeçari Behar Sofia, një emër i njohur i narkotrafikut, u ekzekutua mëngjesin e 25 shkurtit 2021 afër piramidës në Tiranë, ndërsa vrasësi u largua me biçikletë. Autori e kishte ndjekur biznesmenin disa metra pranë shtëpisë dhe më pas e qelloi duke e lënë të vdekur. I veshur sportiv me kapele, syze e mask anti-Covid, pasi ka bërë atentatin, ai është larguar dhe ka kaluar në këmp urën e lanës. Më pas, ai ka marrë një biçikletë pranë kullave dhe është larguar drejt kodrave të liçenit.